babai, me sa kuptoj, nuk është se ka qenë një baba që nuk të njihte ty. Jo, absolutisht jo. Domthon, ai e dinte që ti je goca e tij etj etj. Po pse se thonit asaj që ti je goca atit? Flas në mënyrë publike. Pse duhet prisje? Ka shumë vite për ta treguar publikisht. Nën shkurtin e 2024-s për ta thënë. Në fakt, unë de jure jam fëmija e tij, sepse kam bajtur mbiemrin e tij për shumë vite. Okej. Okay. Por të sjellurit në jetë, nuk është se baba është ai që të sjell në jetë. Baba është ai që është prezant me ty në çdo dhimbje, në çdo smundje që ti ke, është pranë aty me ty, është diçka që ty të ka mungu figura atrore, kjo është ideja. Exact, exact. Ti nuk e zëvëndsove dot figurën e babës. Nuk e zëvëndsove dot kur, në gjithë se gjyshi, dhe më thënë ka qënë... Ka luajtur rolin e babës. Ka luajtur rolin. E ke pas pikë referimi. Një ex-kolonel, dhe më thënë, një nën kolonel i cili kishte një disiplinë të fort, një njëri i madh për mua, por fëmijët janë të programuar që të kenë, për të mbjetuar, të kenë të dy prindrit afër. Janë shumë të rëndësishëm në jetën e atij fëmije, sepse kjo divorce vërtet që më ka lënë pasoja afatgjate, si në psikologjinë, çrregullime psikologjike, por edhe në raportin tim personal me njerëzit, raportin tim me shoqërinë, me familjen, kam pas shumë probleme. Dhe në vitin e parë në gjimnaz, unë kam, jam betuar që unë kur nuk do të kem një joni të dytë, një fëmi, një jetën time, sepse dhimbja ishte kaq e madhe sa unë nuk desha ta shumë fishoja. Të pak të në këshu ishte në atë moment në mëndin time. Dhe pikërisht nga kjo dhimbje madhe që vua e brënda, doja tisha si një hije për gjithë shka, sepse kisha frikë që njerëzit më bulonin, të pulizonin me atë keqardhjen e tyre. Pse të shihnin shumë në... Më shihnin, dhe më thënë, jetime, shkreta, dhe më thënë, gjëra që mua... Po ty si jetime, ti i kisha dy prindin. Eksakt, po nuk e di pse njerëzit, dhe më thënë, më mbulonin me keqardhje dhe kjo ishte... Keqardhje tyre të vriste. Më vriste jashtëzakonisht. Po... Dhe më kryoj këtë psikologjin që, okej, vërtet që... Me sa kuptojnë, gjimnazin ti e ke kryen vitet 80, apo jo? Po. Dhe e ke kryen Tiranë, apo në Elbasan? Në Elbasan. Në Elbasan. Dhe është, ka qenë mëse normale që shoqërit për para 90-s kanë qenë mëse ndryshe. Të mbyllura. A kishte një loj, përveç kësaj loj keqardhje, a kishte një loj, po themi, thashe themnaje, morale, për ty ose për nënën tënde, me që ti ishe pa babën prezent e tjetë tjerë. Ke parasysh se që duhet të themë, sepse në atë ko pra një loj malene, që fëse mund të aqyëm shumë. Po, e kam djerë atë. Në fakt, nuk e kam djerë në nënën e moralit, më shumë, se sa që kam djerë në naime. Sepse me siguri e kam paragjiku. E kam paragjiku, a jashtë e konisht. Dë më thonë, imagino, asaj i prejnë, ajo ishte një raising star, ajo sa kishte filluar karirën e saj. Po, yllë në ngjitje. Dhe yllë në ngjitje dhe me gjitha të, dë më thonë, po ta shikosh në momentin në hapsirë një vjetore, ajo me njëherë, dë më thonë, shkojtë e teatri kuklave, gjë që... Po, pra. Vetëm këtu kuptohë, dë më thonë, që kjo divorce e ka me vërte... E ka masakruar, në të gjitha penalizuar. E ka penalizuar në pikpamin e karierës. Sepse njerëzit e gjykonin atë si arsyja e kësaj ndarje. A, dhe me ja vinin fajnë asaj. Po. Dhe më thënë, shoqëria në atë kohë ka qenë aq maskiliste sa fajnë e kishte gruaja. E kishte po. Edhe më shumë nga gjitha ja vinin femrat. Dhe më thënë... Po, ajo është mentaliteti asaj kohë. Po. Dhe më thënë, qofse e gru nën single që i themi sot, ose në atë kohë i thonin grupa burë, më e rënd akoma, gjithë pesha bintemi të pesha morale, pavarësisht se atë s'kishte imoralitet. Jo, nuk ishte imoralitet. Nuk ishte nga anë e saj të pak tënë.